Mirë mbrëma shikuesta nderuar me provitën e sontme. Jemi dëshmitar se gjithë njemë shumë, po prekemi me infekcionet virale e ato bakteriale. Më falni e sidomos më të vegjelit, nga se këtë dim, sepse nga klinika e smundjeve të fëmijëve, na bëjnë me dije se gjithë njemë shumë po rritet numri i fëmijëve të cilet kërkojnë dim mjekësore tek kjo klinikë, se në cilat raste duhet shkojnë klinikë, në cilat të trajtohet tek mjeku am një fëmijë. Do të mësojmë nga doktor Arkan Mehmedi, specializant në këtë klinikë të fëmijëve, por shumë shpejt edhe specialist. Nderimet e mia dhe mirë se erdhët sonte drejt për drejt doktor Arkan në Provita. Përshëndetje pikëspari. Faleminderit shumë për ftesën. Tani do të tregojmë disa raste të cilat janë pak më të shpeshta për vizitat në këtë klinikë. Fillimisht ju lutem, është e vërtetë apo jo se gjithnjë më shumë po rritet numri i fëmijëve të cilët kanë probleme me infeksione të ndryshme, me temperaturë të lartë, vjedhje e barkëqitje, nga se këto janë informacionet të cilët ekipi i provitës i mori ditë më parë, kur edhe vizituam apo jo klinikën e juaj, edhe nga këto del edhe fakti se na duan këshilla nga një mjek për të mësuar se në cilat raste duhet vizitojmë klinikën e cilat jo. Normal. Se numri është tejet i madh i fëmijëve të cilët kërkojnë rast. Normal, sa afrohet dimri, aq më tepër rritet edhe numri i fëmijëve të cilët vizitojnë klinikën tonë. Ashtu që kohën e fundit këto simptome janë pak më të shpeshta se tjerët që kemi në sezone tjera dhe sidomos tash me ndryshimin e kohës, cili sa shkon e më tepër ftohet, për shkak se kohën e fundit jemi dëshmitarë se edhe koha ishte pak më e nxehtë, mirëpo do të thonë nuk kishmë dashur numër të madh të pacientëve, tash sikur që shkon dhe ftohet më tepër, shtohet edhe numri i fëmijëve të cilët smuhen me infeksione të ndryshme, qofshin ato virale apo bakteriale. Simptomi më i shpesh të cilët dhe fëmijët i atakon është temperatura, edhe pse shumë prind mendojnë se temperatura e lartë paraqet sëmundje. Mirë, po unë kisha dashur informoj të gjithë se ajo nuk paraqet sëmundje, por është vetëm një simptom i cili vetëm temperatura paraqet mehanizëm mbrojtës i organizmit ndaj ndonjë faktori i cili atakon organizmin, qoftë ai virusal apo bakterial. Ju jeni mjek dhe shumë lek, doktor, mund të thoni se temperatura është vetëm një simptom fillimisht ose një, do thoja, një paralajmërim për ndonjë thjesht një smundje, qoftë ajo infekcion virusal apo bakterial apo ndoshta edhe ndonjë problem tjetër shëndetësor, ne do të ndalemi gjithsesi, doktor, në atë se çfarë është temperatura në fakt, se për këtë edhe deshet, domethënë para se të hym në studio të përqendroheni dhe t'i këshilloni, domethënë e informoni prindrit se çfarë në të vërtetë është temperatura dhe pse paraqitet ajo, edhe a do të thotë kjo se çdo temperaturë mund të jetë rrezikshme? Por, dhe doja dhe më thëmë bashkërisht të ndjekim, apo jo drejtoreshën e kësaj klinike universitare, doktoreshën Stavrić, e cila, sa do pak, jo vetëm për smundjet më të shpesht, ajo neve na informon edhe për çështjet tjera, për detaje, që kanë të bëjnë, dhe më thëmë, përveç me shërbimet të cilat i ofron kjo klinike dhe me numrin e mjekëve, por detaje të ndjekim bashkërisht, e mandej do të kthehemi në studio me juve dhe gjithsesi edhe me pyetjet e shikuesve. Regji? Profesor Kestavrić, kako direktorka na detskata klinika, koja je znajme edistjena tercijalna vo zemlja vo dvaku vit. Profesoresh Stavrić, jeni drejtoreshe klinikës universitare të smundjeve të fëmijëve e vetmja e këti loj në vend. Si funksionon kjo spital, sa reparte funksionojnë dhe si është organizuar në tërsi kjo klinikë? Детската клиника, како што рековте, е единствена тецијална установа, педиатриска установа во Македонија. Во склоп на детската клиника функционираат 13 одели, кои што се единствени и специфични според проблематика. Од интензивна нега, педиатриска, хематоонкологија педиатриска... Клиника е фамиве, еш клиник терцијале, ветме е кти лој на вен, пра институцион педиатрик на Македони. Në kuadrë të klinikës së fëmijëve funksionojnë 13 reparte të cilat janë të vetme dhe specifike, varësisht nga problematika, si që është kujdesi intenziv pediatrik, kardiologia, endokrinologia, reumatologia, pulmologia, imunologia, reparti i foshnjeve, AI imunologjis, nefrologjis e disa reparte të tjera. Do me thënë, kështu do të thoja se të gjitha aspektet e lidhura me shëndetin e fëmijëve i përfshim në klinikën tonë.
Gjithsesi, edhe pse është institucion tercial, ku sigurojmë kësi lloj të shërbimeve, ne jemi edhe mjekësi sekondare për mbrojtjen shëndetësore të fëmijëve të qytetit të Shkupit. Në këtë moment, me fillimin e vitit shkollor, kemi edhe paraqitjen e infeksioneve respiratore. Rastet janë shpeshtuar, kryesisht janë viruse të cilat zakonisht kalojnë vetvetiu. Këtë po e dëshmon numri i kontrollave në ambulancat tona, si gjatë ditës ashtu edhe gjatë natës e fundjavës. Përveç këtyre infeksioneve respiratore, këtu kemi edhe infeksioni enterale, gjithsesi fëmijë me barkëqitje të cilët shpesh vizitojnë klinikën tonë. Imate napora këto građanite do gledacite vo vrska so toa sho nekogash no theksuat se shpesh her prindrit i sjellin fëmijët në klinik edhe pse ata nuk janë të smur aq shumë dhe se këto probleme shëndetësore mund të trajtohen te mjeku am. Çfarë deshat të thoni me këtë dhe thatë se keni një porosi për prindërit? Porakata e de ka sepak treba da se pričeka pri pojava na simptomite. Ne je ona vednash koja ke kači detetot temperatura da se trča na lekar ili na dežurna služba. Mesazhi im do të ishte, megjithatë duhet të pritet me paraqitjen e simptomave. Nuk është mirë që për çdo ngritje të temperaturës me njëherë të shkohet tek mjeku apo kujdestari. Mendoj se duhet të pritet pak, sepse të gjithë prindërit e njohin luftën me temperaturën. Ata duhet t'i japin fillimisht lëngje, ta freskojnë, t'i japin antiperitik e të presin deri në mëngjes për të dërguar atë te mjeku am. Nuk është mirë menjëherë të sjellin fëmijët me temperaturë, sidomos në kujdestari, sepse edhe ne mjekët në këtë situatë nuk mund të vlerësojmë më se për çfarë bëhet fjalë. Dua të them, zakonisht kur fëmijët kanë temperaturë, ajo ka të bëjë me infeksione virale. Temperatura zgjatë 3 deri 4 ditë dhe në mënyrë spontane tërhiqet. Paraqiten edhe simptome tjera, por jo menjëherë në momentin e parë. Kjo do me thënë se gjatë ditës apo të nesërmën mund të paraqiten edhe simptomat të tjera, si që janë rjedhje të hundës, frymarrje vështirësuar, kolitje, barkqitje, të vjellura e kështu me radhë. Kështu do ju bëja thirrje prindrëve që të ndihmojnë fillimisht fëmijët në kushte shtëpiake, në trajtim tashmë të njohur për ta, e pastaj të shkojnë te mjeku am e ai e drejton nëse ka nevojë një fëmijë për t'u trajtuar në klinik apo trajtohet në ambulancë. Dalimo me termin na çekanje za djecë. A funksionon termini im në klinikën e fëmijëve? Funksionira, megjithëse fakti që detskata klinika se soočuva so nedostatok na kadar. Kako što rekovte, pediatri nema nivo nikako matični, a gi nema nikako specialisti ni po bolnicite, ni na klinikat. Po funksionon. Fakt është që kemi munges të kuadrit, si që teksuat, pediatr kemi pak, edhe si am, por nuk ka edhe si specialist në përspitale, po as në klinikën tonë. Theksova se në klinikën kemi rreth 13 reparte dhe se cili subspecializëm ka 1, 2 e radhë herë 3 specialist. Klinika siguron 24 orë punë. Kjo do me thënë, këta specialist janë të kyçur edhe në kujdestari, sigurojnë punë edhe në reparte, ku ka fëmijë me diagnozë të rëndë, dhe ku duhet qasje multidisciplinare, do me thënë, për të diagnostikuar problemin mirë, duhet të mblidhemi të gjithë, të konsultohemi, e kjo kërkon kohë, dhe të gjithë mjekët janë një ditë në ambulancë. Kjo është e pamjaftueshme, sepse fillimisht selektimi i pacienteve që dërgohen në klinik përmes terminit tim dërgohen pa pasur shpesh nevojë për trajtim tercial, sepse disa diagnoza mund të trajtohen edhe nga mjeku am. Por ne nuk kemi kthyer dhe nuk kthejmë asnjëherë fëmijë. Edhe pse mund pritet më gjatë, por nuk është e lehtë të trajtohen 50 e më tepër fëmijë nga një pediatër, duke qenë të vetëdijshëm se numri i madh i pacientëve zvoglon cilësinë e trajtimit. Direktor, ke dali za deca të soritki bolesti, za po seriozni bolesti? Drejtoresh, sa fëmijëve me smundje të ralla u siguroni trajtim adekuat dhe eventualisht cili është problemi që do e kishit veçuar për këta fëmijë? Doktorive. Doktori, falas, pediatri. Значи, децата со ретки болести веќе подолго време функционира таа комисија за ретки болести преку Министерството. Mjekët mungojnë, pediatër mungojnë. Fëmijët me smundje të rada, po, i trajtojmë te ne, por zakonisht për këtë më së shumti vendosin nga komisioni cili funksionon në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë. Dhe nëse ky komision vlerëson se kemi nevojë për trajtim specifik, ata e sigurojnë të njëjtën, madje edhe ilaçet e nevojshme. Ka probleme gjatë diagnostikimit. Ende nuk mundemi t'i kryejmë të gjitha diagnostikimet e plota tek ne, por megjithatë, kolegët tan duke marr pjesë në kongreset e organizuara jashtë vendit dhe duke kontaktuar
takuar me ekspertë të huaj e gjejnë mënyrën dhe diagnostikojnë problemin e fëmijëve përmes kontakteve dhe teknologjisë së avancuar dhe kështu e gjejnë mënyrën se si ti trajtojnë fëmijët. Saka da go prodolgjime razgovorët, no ushte povitje da bim vitete kostim u zhivo, taka da sega bi sakala nekoja pora. Doktoresh, do doja të ju kemi në emisionin ton të drejt për drejt, por kësaj radhe katësi do e kishit përmbyth këtë intervistë të shkurt dhe qëfar është ajo që doni të andani me shikuesit e provitës? Stalno e toa onoj pritisok, golem pritisok që go imame od pacientite, fakte, me gjitho, od druga strana i pacientit treba da ne razberat nas, deka na vistina se borime so mal kadar. Gjitho ere kemi shtypjen nga pacientet, është fakt, por nga ana tjetër edhe pacientet duhet të kuptojnë se po përballemi me deficit të kuadrit. Ajo që thash, ne nuk do të kthejmë fëmijë dhe jashtë mundësive ne do t'i kontrollojmë ata, por edhe nga pacientët presim të kenë mirëkuptim që nëse i kthejmë ndonjëherë për ndonjë ditë tjetër të mos shqetësohen. Ne megjithatë këtu do jemi. Prap u bëj thirrje që t'i shfrytëzojnë mjekët tam si instancën parë për konsultim. Ne shpesh edhe komunikojmë me mjekët tam edhe përmes telefonit. Pra ka zgjidhje, por kemi nevojë për mirëkuptim. Rekullte ne matë dovolën kadar. Theksuat se ju mungon kuadri, a kërkuat zgjidhje, punësime, apo thjesht s'ka interes nga mjekët? Nema interes, nema pediatri. Ima me podrëshka vo od ministerstvot i od vo toj pogled ima. Ska pediatr, kemi përkrahje nga ministria në këtë drejtim. Ne punësuam 20 motra medicinale, por kur flasim për pediatr, ata po largohen, disa në pension, disa në klinikat private. Fakt është se kishim një periudhë vakumi në specializim, kjo po ndjehet tani. Klinika ka 40 specialist, 14 prej tyre shpejt do pensionohen. Kemi mjek të rinj në specializim, por procesi specializimit dhe subspecializimit gjithse i zgjat 7 vjet. Do me thënë, po, ndoshta pas 4 viteve mund të ekipohemi, por momentalisht i jemi pak. Po pra shikues të ndëruar, ndoqët edhe a detajet të cilat i publikoi për programin tonë drejtoresha e kësaj klinike universitare të smundjeve të fëmijëve, ku mësuan se përveç janë më dhënë gjendje të trajtojnë gjitha llojet e smundjeve të fëmijëve, normal deri aty ku kanë mundësi, kanë zgjidhje do me thënë edhe me kolegët tjerë, ekspert të fushave të tjera nga vendet e jashme, por problemi kryesor me atë sa e kapa unë deri sa e ndëgjuam këtë intervistë është mungesa e kuadrit. Jo rastisht ne këtu do me thënë kemi edhe doktor Arkan Mehmedin, është specializant në klinikë dhe shumë shpejt specialist dhe vazhzoti edhe subspecialist. Sa e keni rënd, doktor Arkan, të qëndroni, dhe më dhe një vetëm ju, po edhe kolegët e juaj, dhe më dhe si do mos më të rinjt, kur, si shta edhe drejtoresha, dhe më dhe punoni 24 orë, por keni ditë në ambulancë, kujdestari, e kështu me rast. Si funksionon gjithë kjo, dhe sa po, dhe më dhe apajtoni edhe ju se ne, ndoshta si prinder, nuk kemi mundësi dhe durim që ti kuptojmë gjitha këto gjëra, dhe ndoshta shpesh edhe zihemi atje, shpesh edhe ndoshta edhe shqetësohemi madje edhe bëjmë ndonjë sken, nga se me të vërtetë bëhet fjalë për fëmijët, për më të vegjëlit, më të dashurit tonë, dhe sa ju jeni në gjendje dhe ne vetë na kuptoni, ne mundohemi ndoshta që kuptojmë se kuadri është aq saq, po megjithatë kur është shëndeti i fëmijëve në pyetje është normal që edhe ju të na kuptoni neve reagimet tona eventuale. Për prindin çdo fëmijë është gjë më e çmuar. Për ta, dhe normal, ai kërkon shërbimin sa më të shpejt. Mirë po ato duhet... Që dhe në takon, fakt. Normal. Po mirë po ato duhet kuptuar se, në thonë, aty punon një apo dy mjek. Dhe në atë fluks të masë të pacientëve, çdo herë, në thonë, ka përjasht personal, i cili bën atë triazh ku shef cilët pacient duhet të kenë përparësi, të intervenohet tek ata më shpejt, që mësë bin punat pritet pacientit cili është urgent, kurse të ato të cilat, më thonë, si pas gjenjes klinike të fëmijës, dalohet se cili fëmi duhet të hynë pak më para, ose dikush që duhet të pret pak më tepër. E cekje dhe drejtoresha se numri mjekve është i ullët, normal kemi edhe pak më tepër kujdestari se atë që duhet kisha cek, mirë po këto raste, më thonë, prindit u kërkohet pak durim, sepse se cili prind kërkon që fëmija i ti të kontrolohet pak më detalisht. Dhe normal, për të kryer ajo
kontrol, nevojitet edhe pak kohë më tepër. Ashtu që besoj që do të kenë mirë kuptim edhe në të ardhmen, do të jenë pak më të liruar në atë aspekt. Mjekët nga klinika e pediatrisë kërkojnë nga prindërit që për çdo si pas mjekve gjithë një flasë, problem të vogël dhe për një temperaturë pak më të lartë ose të lartë, mos vizitohet drejt për drejt kjo qendër, kjo klinikë universitare, nga se këtu, dhe me thënë, pengon edhe funksionimin e mirëfirë të kësaj klinike, duke marë parasysh se ajo është një qendër terciale, është universitare, aty mbane dhe ligjerata, profesorët të mjekët edukojnë generatat e ardhshme, kështu me radhë, por besoni apo jo, gjithë jemi prindë në një mënyrë apo tjetër, dhe për ne çdo problem i fëmijës është problem shqetësues. Jo rastësisht vendosëm që këtë emision bashkë me ju ta realizojmë dhe komentojmë më tepër çështjet për cilat, domethënë, mendoni se është me rëndësi që ti përcjellni deri tek shikuesit e emisionit Provita, tek prindërit e rinj, për sa i përket diagnozeve spaku, ato që janë më të sipas jush më të lehta, se për neve nuk ka diagnozë të lehtë për fëmijë, e kështu me radhë. Çdo problem i tyre, çdo shqetësim i tyre për ne është shqetësim i madh, andaj edhe sipas jush që po thoni, ndoshta edhe e teprojmë, por vim në klinikë, sidomos në kohën e kujdestarisë dhe gjatë fundjavës. Është normale, do më thonë, çdo simptom që ta ketë fëmiu, prindi hapin e pare ka te mjeko. Mirë po, jo çdoherë duhet të, do më thonë, të shkohet deri në nivelin terciar për simptomet të cilat janë shumë të lehta dhe kërkojnë pak kohë. Ceki edhe drejtoresha se temperaturat, sa fillojnë, një orë kalon, do më thonë, ato vrapojnë deri te klinika. Mirë po dhe ne, kur vinë aty, në më thonë, është ajo terapia simptomatike e cila jipët gjatë temperaturës lartë. Nuk ka dhe një terapi shtesë e cila duhet jipët, por jipët vetëm ajo që është simptomatike. Edhe normali këshilojmë dhe i sugjerojmë prindet që nuk duhet vrapuar përshkak se edhe egzaminimet laboratorike që duhet bëhen, nuk janë, në më thonë, favor të tyre përshkak se nuk nga tregojnë asë gjatë të re, se organizmi vetëm se ka filluar të lufton me atë sëmundja po infekcion që ka atakuar fëmijën. Rregull, doktor, gjatë gjithë kohës do të theksoj, se unë thashë me respekt ndaj gjithë juve që vini në emisionin Provita, por para se gjithashtu kjo emision realizohet për shikuesit tanë, për popullatën e kështu me radhë. Andaj do them çdo herë në një apo tjetër mënyrë se shikuesit zakonisht kanë përparësinë Provita, andaj edhe për këtu do të them pyetja e radhës do ishte, kur atëherë është momenti sipas jush që ne duhet të vim në klinikë, në cilat raste jo se besoni apo jo ka ndodhur që për shembull duke dashur që të trajtojmë ne fëmijën në kushte shtëpiake, ashtu si sugjerojnë ekspertët, pediatrët e kështu me radhë, pastaj edhe mjeku am dhe disi për një herë, pastaj prej një temperature shumë thjesht, kemi gjendjen një bronkiti akut dhe pastaj mjekët qërtojnë prindrit, si e ke bërë fëmijën këtë gjendje, pse si e ke sjedhë me ko. Dhe besëm dikun këtu qalon diçka dhe dikun këtu nuk mund të gjejmë, do me thënë, momentin kur vizitohet klinika e kur jo. Është problem. Pra nga i do doja, do me thënë, të në këshiloni në cilat raste si të reagojmë e kështu me radhë. Unë kisha cek se për ardhjen në klinik, do me thënë, duhet vendosë mjeku am. Ai është i cili e drejton pacientin. Në këtë rast, fëmija është pacient për të, dhe ai e drejton kur ka nevoj në nivel sekundar dhe kur ka nevoj fëmija në nivel terciar. Ka raste, për shembull, sëmundja progredon pak më shpejt, dhe nuk ka, më thonë, asë në teori, asë praktik, nuk ka, në mjekësi nuk ka 2 plus 2 bëjnë 4, më thonë, gjdo her mund progreson diçka, ndryshon në gjdo minut, jo, më stemi në dit, më thonë, mund ndryshon, përshkak se një rjedhje e hundve e les, mund të shkon dheri në bronhit, ashtu që për atë themi duhet të të ndjeket, regullisht. Qofta jo të mjeko amë, në qofta nështë print janë pak më tepër të informu, ma shtë që duhet ndjeket në gjdo kohë jo të lijet në haresa, ajo së mundje e fëmijës, në deri sa ti kalon tërsisht. Nëse nuk i kalon për 3 dheri 4 dit, atër prapë duhet konsultuat me mjeko amë, a ka nevoj të mire do një terapi shtes, a duhet të bëdë një egzaminim laboratorik, apo do një egzaminim tjetër, ma shtë që ato janë gjitha periudat të cilë duhet ndjekët të mjeku amë. Nëse mjeku amë nuk mund të zgjidhen këto për disa dit, atëhera i vetëm se e dërgon vetë, do më tonë në nivel sekundar apo qoftë në terciar në klinikën e fëmijëve.
Ju theksua disa herë se prindërit sidomos në orët e vona të mbrëmjes më së shumti sjellin fëmijët kur kanë temperaturë të lartë. Dhe deshet këtu, do me thënë, të përqëndroni dhe të na jepni disa këshira çfarë në fakt është temperatura e lartë, deri kur duhet, do me thënë, të dim se kemi të bëjmë me një temperaturë të durueshme, edhe cilën ne si prinder, ose thjesht në kushte shtëpiake mund të qetësojmë deri sa të vim tek mjeku, E sidomos këtu, e dim se shpesh herë thonë prindërit fëmijë din disi gjatë natës të smurën, e sidomos edhe gjatë fundjavës, kur do me thonë nuk është i kapshëm edhe mjeku am. Normal, ato janë regullat që të ndodhin prej kove më të parëshme, deri tani, ashtë që unë kësha... Kësi e gjenë momentin fëmijë të smurën dhe të preken, po nga këto smundje pak është... Aty nuk ka regull, po, aty nuk ka regull, mi po shumica fëmijëve, neve na duke se smurën për vikenda, po gjatë natës, mirë po unë kisha të cekë se nuk ka temperatur të vëllishmë që të thomi është mirë të ketë atë apo jo. Dhe më thonë, nivelli temperaturës nuk të regon, dhe më thonë, rëndësine së mundjes. Se ka fëmi cili ka temperatur 20, ka fëmi me temperatur 38.5, mirë po është më diskonfort se sa fëmi që ka temperatur 20. Ka fëmi që vjen me temperatur 20, mirë po luan aty në ambulancë, ashtu që duke sikur nuk është ismur absolutisht. Mirë po për atë kisha cek që nivelli temperaturës nuk e caktonë rëndësine së mundjes. Ashtu që në rastet kur ka temperaturë, fëmijët përveç se që jipen antipiretikat, si kur që ka është paracetamoli dhe ibuprofenit, terapi tjetër nuk jipet të këta, dhe shumë me rëndësi është dozimi i këtyve sirupëve. Kemi në 4 orë që jipen këto ilaqe për ulljen e temperaturës, madje edhe në 6 orë. Shumica e prindërve në... Pas edhe një problem tjetër, shpesher kam dëgjuar prindërit e rinë se japin fëmijëve kur kanë temperaturë përveç këtyre ilaqeve, kunder temperaturës japin edhe qetësues. Për pa përmendur emna të lutëm të ilaqeve. Ato qetësues nuk duhet t'jepen në asnjë mënyrë pa pasur konvulzione, po sigur që kemi cek gërqet, po shtangimet. Po disi në mënyrë parandaluese i japin? Sko, ajo nuk është parandalim për asgjë. Nëse është para pamit të ndodhë shtangimi se në ndalë asë një qetsuës. Në thonë qetsuësi jipet pasit që të ndodhin ato shtangime. Në thonë asë një nuk duhet jipen ato qetsuës përshka se vetëm se ja përkeqësojnë situatën fëmijës, bëjnë atë më diskomfort dhe ja ullin edhe imunitetin atë që nuk mund të reagonë në organizme edhe në atë temperaturë që ka e ka. Elektrolite, lëngje, freskim të fëmijës në kushte shtëpiake, dirisat... është më rëndësi shumë se të rriturit është pak më letë. Shkonte mjeku amë, se mjeku amë e din anamnezën e fëmijës dhe mund të din se është i prekur nga bronkiti, është alergjik, nuk është alergjika, po... Unë kisha cekë se të fëmijët përveç diskomfori që kanë qarjet, filon mështë jetë aktiv si kur që ka qenë, të këta kur kanë temperaturë dhe shpejt dehidrojnë. Në rastet të tila është mirë që përveç dhënjës e lëngjeve duhet t'jepen edhe elektrolitet, të cilët zavendësojnë ose rehidrojnë fëmijën, në cili ka mundësia të dehidrojnë gjatë temperaturës. Në thonë përveç antipiretikve duhet t'jepet edhe për rehidrim, lëngje për rehidrim. Cilët prindërit vetë se i dim, se shumica nuk ju ndodhi një herë që mos të andin, kurse ato që janë së pari herë, tëmë se këshilohen edhe të mjeko amë para se me ndohë këto raste, që të adinë që ka duhet në ato raste. Mas haroni, doktor, se shpesherë jo vetëm prinderit kujdesen për fëmijet, këtu kemi edhe gjyshen, qovë nga naj nënës, qovë nga naj babës, mande është halla, shteza, e kështu me rrëve, si cili prinderve, që do mas atyre më të rinjeve, du me thënë urin bikog dhe duke dashur të ndihmon, du me thënë jep sugjerimet të ndryshme, kemi dëgjuar edhe shumë mënyra tjera në kushte shtëpiake që i praktikojmë për të larguar është e zbritur temperaturën një ndërto është përdorimi u thëllës, pastaj kemi dëgjuar edhe patate, pastaj në rjetet sociale, interneti, gjithë shka mund të ledzojmë në këtë drejtim, cilja është ajo këshilë që do kishi dashur të na e ipni me ujtë të ftohtë, të vokët të freskohet fëmija, të mbulohet shumë, të gjvishet, normal. Si të veprojmë këtë rastë, që pastaj normal të vazhdojmë e bisedën me tema tjera më problematike që janë para 4 orëve, sa e ka ndikimin edhe sirupi, atëherë është preferuar që të bënë një dush prej
qafës edhe po është trupit fëmijës. Për shkak se koka ka temperaturën më të lartë dhe mund të bën ndonjë dëm, ashtu që është preferuar prej qafës, domethënë trupi gjithë të lahet, mirë po është me rëndësi që uji mos jetë shumë i ftohtë, që të bën edhe dridhjet e fëmijës, kurse duhet shifet temperatura e fëmijës sa është, domethënë duhet të jetë pak më e ftohtë se trupi, domethënë ai uji duhet të jetë pak më i ftohtë se trupi i fëmijës, që të zbrit dalë nga dalë temperaturën. Mirë po kemi raste kur duhet përdoret edhe alkoholi, mirë po shumë prind nga bojmë që përdorin alkoholin, më thonë, direkt vetëm alkohol. Alkoholi duhet të tretet... Kur stoni alkohol, le ta dim që... Alkohol medicinal, normal, s'ka fjallë aty. Alkoholi medicinal përzijet ose tretet me uj, 50% uj, 50% alkohol medicinal, dhe... Në pështjelet me një... Jo, me një lecë, ka po me një pambuk, një i trupi prej, qafës dhe poshtë, zhytet me atë uj me alkohol që është i përzier, dhe ajo ndimon gjithashtu në zbritjen e temperaturës. Që ndërsa të vjen koha e medikamentit tarshëm, kur e ka kohën për tarpjen. Tarshëm, varësisht se mjeku çfarë diagnostikon. Thatë se temperatura nuk është smundje, në ndërkohë, Luz Regjin, linja telefonike dhe gjithë ju shikues të nderuar, të cilët ndoshta keni pyetje në adresë të doktor Arkanit, i cili vjen nga klinika e smundjeve të fëmijëve, mund të paraqiteni, të parashtroni pyetje, shfrytëzojeni rastin për çfarë do të qoftë këshill që ka të bëjë me problemet shëndetësore të fëmijëve të juaj. Thatë se nuk është smundje temperatura, por është një shenjë, një paralajmërim se diçka në organizëm po ndodh ose ka filluar një proces. Nga ana tjetër kemi dëgjuar se temperatura ka dhe komplikime, sjell komplikime të mëdha për një shëndet të fëmijës, duke humbur shikimin, dëgjimin. Okay. E shumë ma dje dhe paraqitjen e strabizmit, nëse nuk gaboj, ju lutem. Mund të korrigjoni nëse eventualisht nuk është kështu se... Ato por, kanë dorë në raste shumë të ralla, dhe më thënë një milion. Sa është më së përdori numra, përshka se nuk kemi verifikimet e sigurta, mirë po nuk është e vërtetuar totalisht se prej temperaturës, vetëm se prej temperaturës ndodha ja. Përshka se ka mund të ketë në një shkatar më parshëm, i cili vetëm se temperatura e ka shtyrë që të ndodha ja. Mirë po nuk ka, dhe më thonë, sigur diçka që vetëm prej saj ka ndodhë. Qfar shkakton, dhe më thonë, qfar paralajmëron temperatura? Kemi tani temperatura, po, virale, ato bakteriale, do një bronkit, do një smundje të sistemit respirator, temperatura mund të primarjes, qoftë të lartë, qoftë të poshtme, apo do një infekcion tjetër? Temperatura mund tjetë vetëm simptom tregus që do të fillon diçka në organizëm. Do më vetëm fillim ceka se është paraqet mekanizëm mbrojtës i organizmit. Do më kur fillon temperatura, atër di që në organizëm do të ndodhë diçka. Shashtë do të kemi rjedhje të hundve, apo do të kemi ndonjë infekcion të rrugëve si përmet frimarjes, do të kemi ndonjë jashitje, ndonjë vjellje, atër aty nuk mund të dihet asgjë para kohë ndër nisa të fillojnë simptomet tjera, dhe varësisht prej simptomeve tjera, fillohet edhe me terapinë e përshtatshme. Çfarë zakonisht ndodh pas paraqitjes së temperaturës? Zakonisht ndodh këtë rrjedhje hundës. Do të thonë infeksionet e rrugëve të sipërme të frymarrjes, të cilët te fëmijët më të vegjël zakonisht është pak më vështirë sepse ato nuk dinë të lirojnë rrugët e sipërme të frymarrjes dhe tek ato sekreti mund të deporton deri te mushkëritë dhe që të kalon në ndezje të mushkërive. Do tek ato është pak më vështirë dhe duhet pasur kujdes në vitet e para të jetës të fëmijës që ato simptome të trajtohen sa më mirë. Do të thonë edhe ne kur vinë në klinik i këshillojmë se si duhet të rrjedh ajo procedurë që mos kemë problem të vjen deri te ndezja e mushkërive. Mjeku am trajton një fëmijë tani, do të thonë, jo të gjithë kemi mjek am pediatër apo jo, nga se dhe mjeku familjar tani, do të thonë. Numri i vogël i pediatrëve ka sjell deri që mos kenë secili fëmijë mjek am pediatër. Rregull, mos tim tash edhe në çështje tjera, nga se dhe deri në vitin 2020 nuk do funksionon në mjekësia familjare, kështu që do të thonë mjeku am, mjeku i përgjithshëm, gjithë familjen do e trajtoj, po në këtë kontekst prandaj do thoja që do të thonë vetëm mungesa e deficit ose deficiti i pediatrëve është problem në vete. Por doktor, cilat janë ato analizat cilat duhet të bëjmë mjeku am që ta dinë edhe prindërit, që të mos kërkojnë më njëherë ndihmë tek klinika juaj, edhe cilat do të thonë pastaj vinë edhe i bëjnë tek ju. Analiza bazë që bëhet 2 ose 3 ditë pas infeksionit është një analizë thjesht e gjakut. A pse nuk bëhet me njëherë analizat e gjakut e mjeku am, apo?
është preferuar, se aty i tregohet, është preferuar të bëhet pas disa ditëve, për shkak se organizmi lufton me sëmundjen dhe domethënë derisa është ai diluftim në organizëm, në organizëm nuk ka tregues i cili na tregon se është virusal apo bakterial. Dhe kur të kalojnë disa ditë vetëm se organizmi i jep shenjat e para se a ka nevojë organizmi për trajtim me antibiotik apo nuk ka nevojë për trajtim me antibiotik. Do me thënë, analizat pritet 2-3 dit, pas ta i bëhen këto analizat të mjeku am. Normal. Dhe eventualisht, si pas rezultateve të analizave, e dim se për qëfar bëhet fjallë. Normal. Atër, ju lutëm, qëfar ndonë në klinikën e juaj, kur i sjedhin fëmijët, cilat analiza i bëjmë, dhe qëfar konkretisht diagnostikoni, sidomos tani në këtë sezon të vitit, mund të themi edhe në sezonën e dimrit, kur theksuat edhe ju edhe mjekët tjerë, se fëmijët po kanë probleme jashtëzakonisht të mëdha me smundjet ose infekcionet virale, ato bakteriale dhe krejt për fund, pastaj bin edhe me diagnoza si që është bronkiti akut, bronkopneumonia dhe disi më stem tani, më ste alarmojmë situatën, themi se nuk ka vend pastaj të shtrim fëmijet në për spitale, pse po ndodhe gjithë kjo? A ka të bëjë kjo ndoshta edhe ajri, ka të bëjë ndryshimet klimatike, ftohja, ndryshimet temperatura? Vetë se dhe me kalimin e kohës kur fillon edhe ndoshtja e ajri, do të fillon edhe shpeshtimi këtyre sëmundjive. Mirë po, kisha tek se se cili fëmijë që ka vjen, të na nuk anashkalohet asë një analizë laboratorike. Dhe më thonë, mjeku kontrolon fëmijën dhe aty vendosë se qëfar analiza do të vazhdanë. Normal që një analizë laboratorike e gjakot pa tjetër, apo si pas simptomeve që të rekonë nëse ka nevojë, do më thonë, bëhet edhe egzaminimi urinës, shifet nëse ka infekcion apo jo, të dehidrimet gjithashtu bëhet egzaminimi pa tjetërzueshëm i urinës, të shifet se ka dehidrim apo jo, nuk ka, do më thonë, a është fëmiju për të qëndruar në spital, apo mund të vazhdanë me trajtim në shtëpje, në kushte shtëpjake. Kemi raste kur gjatë vjelljeve të tepërta prindit nuk kanë informacion se nuk duhet, në më thonë, kur fëmiju vjellë njëherë, ato duhet vetëm se minimum një orë, po themi se fëmijët nuk mund të qëndrojmë, po të marim një kohë 4-5 minuta, se nuk duhet të jipër asë gjë fëmijës, asë për të pirë, asë për të ngranë. Mendoni asë elektrolite, asë në një... Asë gjë, absolutisht asë gjë, përshka se gjdo gjë që do t'japin, do t'a irriton ma tepër luktin dhe do t'a qonë prapë të vjellë. Ashtu që pas 25 minutave, fëmiju mund të fillon me elektrolitet, do më thonë ato elektrolitet ju të regojmë prindereve se si i pët, nuk i pët me njerë të pjetë gjitha, mirë po me nga një lukë se cërën 5-10 minuta, që të fillon të rehidrohet dhe nga dalë fëmiju. Dhe mirë po edhe gjithashtu edhe lëngjë nuk duhet të pruar, përshka se gjithë gjaj të për, Eksen, ashtu që prapë këthejët njëtën situasi kërë në këllim. A ka në një shenë që në bërë me dje se fëmija ka filluar procesin e dehidrimit ose ka dehidruar dhe qëfar ndonë në të raste, doktor, shpesh neve dëgjojmë se në një fëmi ka dehidruar, por kemi linje telefonike, do ndalemi të dehidrimi pastaj, që ofim se qëllë pyetje në apret. Alo? Alo. Mirë mbrëma, përshëndetje, urnani. Dëshim të apres një kun jam nga fshati poroj. Nga fshati poroj, urdroni? Po, e kom një fmi une, e ja kom bo analizat e gjakut për antibiotikut, antibiotikut i janë ndërpre e veshët krejt. A ka shërim ma ajo? A e ndë gjove sa këtë pyetje në doktor? Antibiotikut zëtë një qëpar? Një ka ndërpre, që e këtë qëka. Ka ndërpre e qëka? Për antibiotikut i janë ndërpre e veshët. Dhe ma nuk di gjonë hiq. A, veshët. Shofi mi e kërë shërë të... A ka shërin të antibiotikit të krari? Do me thanë. Mendoj se e kuptun posedimi e ku nëse ka ndo një pyet që shtes, ose... Tesha të pyet, a është vërtetuar se prej antibiotikut? Në thonë, ku jënë bo këto egzaminimet që kanë të reguar se prej antibiotikut ka humbur dëgjimin? Unë e ko... Para një vi, para 6 mujve, e kom banë në shkup. A dë gjoni? Po, po. Po, urnani. Para 6 mujve, e kom banë analizën e gjakut, ta shikimien, 50% e mujve pi antibiotikit vundërpritën veshët. Une e kam atë problem. Për para ta, kër e dëgjova se
nga antibiotikat, për ata dëshim të tëpis, a ka shërim kunder antibiotikët. Shofim tani si do e komenton këtë qështje mjeku, faleminderit zotëni për paraqitjen. Doktor, unë edhe fillim thashë që ndoshta temperatura mund t'i dëmton veshët, ashtu kemi dëgjuar, zotëni ju thotë se nga antibiotiku, por nuk fatkeqësisht nuk i kemi gjitha ato detaje neve që nuk e kemi dokumentacionin duhur që ta shohim se ç'është arsyeja e Por nëse eventualisht mjeku don t'ju takon juve apo vije, pra besoj se do vinin, do mund vijen klinik dhe thjesht ti të sqaroni se a ka shërim apo jo dhe si të reagon më të tjerë. Normal, edhe për veshët. A ka qasa nga antibiotikut kemi një dëmtim të dëgjimit? Shtash, antibiotikut kanë pasojt e veta, se cilën në antibiotik ka edhe të regusin se qka përmbanë, si, po, edhe ato pasojt cilët mund t'i lenë, mirë po, është mirë, dhe më thonë, të silët dhe të bënë egzaminime shtesë dhe gjithashtu ekzistojnë edhe klinika për mund fytë dhe vesh, të cilët mund të bëjnë edhe egzaminime më të holësishme të shifet se a ka gjasat të kthehet dëgjimi dhe sa përqindu ka humbur dëgjimi. Jo, rastisht, ju shpesh, po neve deshëm dalemi pakës më vonë të konsumimi antibiotikëve dhe dëmet shkak shkaktojnë ato nëse si domos i marim pa u konsultuar me mjekët dhe edhe për kundër këti faktit, ne gjithë një disi jemi mësuar se cili antibiotik po ndikon të këfëmija jo dhe prap disi po gjindemi dhe prap po i kemi fëmijët me antibiotik. Unë kisha cek se populata kërkon të për konsumim të antibiotikëve. Pse është kjo tash trend nuk e di, mirë po tash edhe antibiotikot kanë filluar të humbin ndikimin e tyre, përshkak se përdoren tepër, në më thonë, janë sa më tepër rezistent dhe i sëmundjeve të cilët para disa viteve i kanë shëruar pa problem. Edhe se cili prind, nëse nuk i jep antibiotik, nuk del prej ambulantës. Unë nuk e kuptoj atë pse aqë tepër kërkojnë antibiotik. Antibiotikë, në më thonë, shiron vetëm sëmundjet bakteriale, kurse për ato virusale vetëm se ma tepër eshton kohën e shërimit. Përshkë jo, ndo njerë, por normal me konsultim e mjekët, se edhe smundjet virale, sidomos për persona që janë me smundje kronike, fëmija, si që janë me bronkite, ju i dini më mirë diagnozat, ato mjeku duhet të sakton, po, mirë po, ka prindë të cilët shkone dur, me duar të veta, shkone blenë dhe jepë fëmijët, nuk i kuptoj ato raste, pse atë qëti për shkojnë pas, insistojnë pas antibiotikëve, të konsumuat antibiotikë, Unë edhe atë gjë nuk i kuptoni, unë jos që po ju arsjetoj, po ju tregoj se kam kontakte me ta dhe shpeshin dhe gjoj, thonë se disi kam frikë se mos ti komplikohet gjendja. Gjendja mund të komplikohet me ose pa antibiotik. Në më thonë, s'ka diçka që mund të ndalë komplikimin. Një sharim pëse zakonisht i përdorin këto antibiotik. Nga frika, doktor, se mos po i komplikohet gjendja, nga një virus i thjesht, mos marë ndo një bronkit, ndo një pneumonit Ka raste kur për një infekcioni viral mund të kalon në infekcion sekundar bakterial, mirë po ato e vlerëson mjeku i cili duhet të shkruan atë antibiotik. Jo prindin në duar dhe veta të vendosë për fëmijën e vetë. Po, të shofim tani qëfar pyetje në apretë, doktor. Alo, mirë mbrëma? Alo, urdroni, jeni në Provita? Në linjë, në linjë janë mune. Une jam prapë qaj gje e pajta mjekun Për antibiotikin, unë analiza që akon bërë krejtë një shkupë gjithdohet, për antibiotikët. Po... Zëtni? Era ato me kanë përkaktau mu për cilu implant. Implant, po. Doktor, ju lutem të regojni zëtni që mund që viziton juve edhe në klinik. Zëtni, nga se përmes linjës telefonike dhe emisionit nuk mund... Am kuptuave? Po, po. Po duhet të vini dhe rinë klinikë të shofim edhe t'ju dërgojmë edhe në klinikën për hunë vesh dhe... Urna? Zotni, do me thanë, mjeku prej këtu nuk mund t'ju ndihmon atë drejtim, vetëm po ju këshilon që mund t'a vizitoni klinikën, shkoni atje, po do një edhe mjekun mund t'a... Edhe pastaj do e shikni se si do ja bëni me... Mjekët tjerë të fushës orëllës, dhe me thonë... Kërë ka klinik? Të klinika fëmive. Do ju ndihmojnë... Të spitali shtetit. Familjarët do ju gjenë mjekën, po. Dhe besoj se do ju delë ndihmë mjekën, që... Shpresojmë, do të... Jo, rastisht kjo emision shpesherë ndodhë që është i drejt për drejt nga se shumë
çështje mund t'i ti ndëgjojnë shikuesit dhe ja një kontakt pse jo. Shpresojmë që të ndihmojmë edhe në këtë rast. Zotriu, faleminderit për paraqitjen. Shpresoj se do zgjidhet edhe ai problem. Dhe dehidrimi çështjen e vetë, doktor. Gjithashtu, duke dashur t'i largojmë komplikimet dhe duke dashur që parandalojmë ndonjë dehidrim, neve bëjmë shumë çka për cilat ju gjatë gjithë kohës na kritikoni, na korrigjoni e kështu me radhë, po ne e thamë, duke dashur t'i bëjmë mirë fëmijës, ndoshta edhe po bëjmë gabime. Dhe në këtë kontekst, shpeshherë ndodhë që fëmija dehidron, por ne kemi dëgjuar se ka dehidruar, por nuk dim çfarë në fakt është dehidrimi, doktor, dhe cili është komplikimi një dehidrim për një fëmijë kur ka dehidruar, dhe mos harroni nëse veçmë është në fazën 2/3 të dehidrimit, mund të jetë një komplikim mjaft i madh apo jo për organizmin e fëmijës. Dhe ja këtu përgjigja pse shpeshherë ne prindërit mund të bëjmë, të reagojmë ose të veprojmë në një apo tjetër mënyrë për cilën ju nuk e keni të qartë dhe nuk mund të na kuptoni. Unë kisha thonë se gjendja e fëmijës, gjendja klinike tregon vetë në vete për dehidrimin. Nëse fëmija është aktiv, sikur ka qenë, do thonë nuk është i dehidruar. Nëse fëmija vetë se fillon mos jetë aktiv, fillon të qajë, nuk rrinë si duhet qanë pa lot, atëherë vetëm se ka filluar të dehidron. Në ato raste, ose të mjekoam, ose të këne, bënë analizat të cilët shifet dhe niveli i dehidrimit. Do thonë, nëse është niveli i lartë i dehidrimit, atëherë ai pahamendje shtrohet në spital dhe fillohet trajtimi me anë të terapisë parenterale. Kurse nëse është niveli i ulët i dehidrimit, atëherë prindërit këshillohen se si të vazhdojnë më tutje. Dhe kisha thonë shumë të në rasteve kemi edhe sukses në atë këshill, për shkak se kthehen të kënaqur dhe falenderojnë se kanë kryer atë trajtim pa ushtrirë në spital. Rregull, domethënë kemi edhe trajtim shtëpiak, kushte shtëpiake, në kushte ambulantore, nëse nuk gaboj, aty është brenda ditës, po. Sidomos gjatë inhalimit të fëmijës që ka nevojë për inhalim kështu me radhë, edhe ai proces apo jo. Edhe pse ato tash mund të kryejnë edhe në kushte shtëpiake, për shkak se shumica familjeve vetëm se kanë inhalator në shtëpi dhe ju tregojmë dozimin se si bëhet me ato preparate dhe shumica e prindërve vetëm se. Deri von mjekët që vinin këtu, më merr mendja që edhe ju kur keni qenë herën e fundit në emision, tha që theksuat ato ju mund të jenë të rrezikshme nëse ne e marrim vet dhe nuk dim se si të nga se keni parasysh aty vendosen antibiotik, vendosen disa çështja për uljen e të edemave në hundë, kështu me radhë dhe infuzion dhe nëse dozën e huçim mund të bëjmë komplikim. Nëse flasim vetëm për inhalim me ujë fiziologjik, atëherë mund bëhet në kushte shtëpiake. Besoni që i shtojmë diçka shumë shpesh. Kurse nëse bëhet ai shtim, atëherë duhet bëhet patjetër në ambulancë. Unë po flas për me. Po, po. Ju kuptova. Me po, ilaçet po ndryshme për cilat i kam parë, kam bëri bëjnë edhe kështu me radhë. Me kortikosteroide apo me fëmijët më vetë ndonjë po. Normal. Ato i kam thënë edhe në emisionin e kaluar që duhet patjetër të bëhen në kushte të mjeku am apo qoftë ne apo në qoftë në nivel sekondar. Kudo që të jetë mirë po në para syve të mjekut, për shkak se mund të ketë. Rregull, unë po ju tregoj që para syve të mjekut nuk bëhen, bëhen në shtëpi. Andaj do doja domethën këshilla, s'paku si të veprojmë dhe sa jemi të sigurt dhe të bindur se dozën e kemi sipas mjekut që na e ka dhënë, po në linjë telefonike kemi shikues, shohim çfarë pyetje na pret. Alo. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhrani jeni në provita. Lajmërojnë, shikoj do të pyes për gjimin e fëmijë vogël me lijen e ujtit. Me? Me lijen e ujtit. A, me lijen e ujtit, po. Fruthin? Edhe kemi problem pak me temperaturën, nuk është stabile. Mosha e vajzës është 8 muaj. Po. Edhe non stop, mbrëmë ashtu ishte me temperaturë 36, njëherë, nisi ma pat 38, 40, ma të ne nuk ishte stabile, nuk dishin shatë të japin dhamë para të samot, për kohën dhe disa erdhën më njëzë për shku të doktorin konsultim. Mirë po, kem sot, në dhanë ashtu, po prapë nuk është gjendje stabile, në thanë që të vazhdojmë e ketë tretman, për ndryshe zhidhe nuk ka, dhe nësa ta kaloj atë vetën, 3 ditore, që është ajo pjesat që 3 dit e mundon fëmijë. Sa në sugjerim tjetër, ashtu këtu në spitalit e ne nuk na pranojnë, ato thanë se atë klinikën infektive. Infektive nga se është, po, është sëmundje infektive. Infektive, variqela, po jo, lija ujtë. A gjithë, thanë, edhe në qovë se ka ngërqë, për ndryshe pra pas ato a gjithë nuk japën dhe në tretman dhe veçanë.
Faleminderit për paraqitjen, besoj se mjeku ka dhe do ketë përgjigje dhe këshill për ju, megjithëse sipas asaj të dëgjuam i ka bërë gjithë apo ja eventualisht atër, sugjerim çfarë të bën vetmi ju? Sigurt edhe ndoshta atë natë kur ka pasur natën e parë s'ka qenë dozimi sirupit për temperaturë, ashtu që ditën e ardhshme kur ka qenë te mjeku, sigurt ja kanë treguar edhe sa duhet dhe në çfarë kohë duhet jepet sirupi për temperaturë. Këto janë simptome të cilët nuk duhet të neglizhohen këtë rast, nëse temperatura stabilizohet dhe fillon edhe sëmundja të ketë shërimin e vetë. Për atë ceka që derisa ka temperaturë, organizmi lufton me sëmundjen. Besoj që edhe të jetë vakcinuar prej të gjitha sëmundjeve, sikur që ipet si pas kalendarit imunologjik, dhe ajo, dhe më thonë, është virus i cili kërkon kohë, ndërsa të kalonat të drejtën nuk ka shërim, ashtu që prindet duhet të kenë durim. Po, jo gjatë dhe gjithë kohës duhet të ketë, derisa ekzistojnë pushat, jo gjatë gjithë kohës do të thonë duhet të ketë temperaturë. Deri temperatur, sa ditë është normal të ketë temperaturë? Temperaturë 3 deri 4 ditë mund të ketë. Do të thonë çka është diçka më tepër se ato, atë prap vizitohet mjeku dhe nëse ka nevojë shtrohet në spital, nëse nuk ka nevojë vazhdon me trajtimin kushte shtëpiake dhe me tjerët preparat të cilët janë. Doktor, ju lutem çfarë këshile do na jepni në aspekt të inhalimit nga ose në kushte shtëpiake. Po e bëjmë, definitivisht, do të thonë. E kemi mësuar mënyrën, e kemi bërë gjithë, e bëjmë. Po unë do doja, do të thonë, se me që është emision edukativ, informativ, qëllimin e ka për të ngritur vetdijen e popullatës. Ja, ndo një lëshim nëse e bëjmë. Prapë mbaj qëndrimin tim, për atë, mirë po. Mirë po, është me rëndësi dozimi. Për shkak se fëmijët janë të ndjeshëm dhe janë të vegjël dhe pesha e tyre është e vogël. Cilat janë komplikimet eventuale nga ndonjë inhalim të bërë në kushte shtëpiake pa zakonisht mund të jenë rrahje të shpeshta të zemrës, tahikardi apo një ora. Do të thonë ato janë komplikime pak më të shpeshta të cilët ndodhin gjatë dozimit jo adekuat të aty. Mirë, po edhe gjatë dozimit të vogël dhe efekti nuk do të jetë sa duhet, ashtu që duhet patjetër në konsultim me mjekun. E shihni pse po insistoj doktor, na tregoni se ne po i praktikojmë ato në shtëpi definitivisht, por nuk e dim, kemi dëgjuar se nuk duhet ta praktikojmë, por disi shpeshherë ndodh që ndonjë lëshim ose ndonjë këshill të tillë nuk e marrim, nuk arrim ta marrim në emision dhe pastaj më kujtohet pasi që dalin në emision, ama këtë nuk e that. Domethënë një nga arsyet ose problemet, komplikimet është rrahja e shpeshtë të zemrës. Rrahja e shpeshtë takikardia që mund paraqitet tek fëmijë dhe normal ne si prind nuk mund ta dim se fëmia ka problem. Edhe ka raste që nuk mund të hetohet, ashtu që mund të bëna probleme tjera, se nuk beson që të kemi rast. Bisedojmë edhe kur të vjen. Thatë se virusi, po, është sezona e virusit, por kësaj rade ju nuk përmendet virusin e gripit, po përmendet virusin e që ka të bojose që ndikon dhe përcidhet me simptoma, temperaturë, vjedhje dhe barkqitje. Deri tash i kishme ato viruse. Tash me ftohjen do të fillojnë edhe me viruse tjera të cilët atakojnë rrugët e frymarrjes, për shkak se me kalimin e ftohjes shumë familje fillojnë edhe me nxemjen e tyre në shtëpi, ku fillon edhe ndotja e ajrit, jo vetëm prej shtëpive, po vetëm prej shumë objekteve, fabrikave, fillon vetëm se të ndotet më tepër e më tepër ajri, dhe të shumë fëmijë me imunitet pak më të dobët, ajo ndikon negativisht. Ashtu që, sidomos kur ka edhe rekomandime prej në mediume që në mos dilet në ato kohë kur është ndotja e lartë e ajrit, më thonë ato rekomandime nuk jipën vetëm për mishiku njerëzit, po jipën që edhe të implementohen. Përshkak se mund të vinë dheri të sëmundja, sidomos fëmijët që janë ata të cilët më shpesh atakohen, për shkak se janë me imunitet më të dobët dhe duhet pastaj trajtim pak më i gjatë. Kemi shumë kategori të fëmijëve, kemi foshnjë të posalindura të cilat përfundojnë në klinikë, kemi fëmijë ose fëmijë në qerë dhe në institucione parashkollore, shkollore, e gjerë në, do thoja, fakultative. Po, por me gjithatë fëmijët e kanë mjekun pediatrin deri në moshën, themi, 10 vjeqe, 12. Se klinika i pranon edhe fëmija deri në 16, në 14 vjeqe. Deri në 14, po. Qëto fëmijë që është mbi 14 vjeqe, trajtohet 18. Cilat janë këshillat e juaja për fëmijët që janë sidomos në qerdhe, cilat ndoshta janë të prekur nga ndonjë infekcion viral dhe bakterial, si ti parandalon?
infekcionet më shpeshti. E sidomos për hapjen e viruseve. Për hapen, për mes të folurit. Se cili fëmijë, se cili prindër fëmijë, o prindër duhet me ndonë pakës, nëse veç më fëmija vetë është disëmur, që parandaloj për hapjen e virusit? Për hapja e virusit shkon vetëm mes kontaktit verbal. Më thonë, ajo është aq lehtë i shpërndahet, sa që me njëherë infektohet bashkëbisedusi. Mirë po, në rastet të tila duhet kemi kujdes të fëmijet dhe larjen e duarve. Larja e duarve paraqet një preventiv numër një, kisha thonë, përshka se parandalon kontaktin, për shumë fëmija si fëmija preket në hunë, preket kur kolitet, në thonë, gjitha virusit i ka në durë, dhe shash kapet me fëmija tjetër dhe normal që mund të efekton shumë letë fëmija. Në thonë, pika e parë është higjena personale e fëmijut, në thonë, duhet edukohet prej sa është me i vogël, në thonë, aq më mirë të dinë se pas gjdo kolitja ose në diçka shka përnë, ose së temi basushimi, duhet të pika parë të lahen durë që mos të fillon e shpëndarja virusve në mënyrë më të letë. Shpesher, doktor, problem kryesor kanë ose për prinderit për aqet dërgimi i foshnjeve në qerë dhe qojnë njësh foshnje të shëndosh, të me thonë 10 muaj, 11, i cili nuk frek, apo jo, nuk lëviz, nuk hec, ose nuk mund tjetë aqë temperament, dhe pas të i fiton dhe një bakterje dhe ja, me njerë shpesher kam dëgjuar, rëthot prej kur kam filluar të dërgoj, jo, kjozë do të që të mësë dërgojnë lartë qokë fëmijet në qerë dhe, po si ti parandalojmë këto për hapje? Ritmi jetës e ka sjelkët, në thonë, kur prindit janë në punë, dhe normal, minë s'kanë ku të dërgojnë, do tjetë pak me infekcion, do tjetë pak me tepër me infekcion, mi po s'kanë që të vinë, ashtë janë kushtë që nuk mund të marrin pushimin sot. Si ti parandalojmë, do me thënë, si të reagojmë këto raste. Edhe fëmijë tjerë nuk mund të dinë që ajo është i sëmur, dhe normal ato do të lozin me atë, dhe shumë letë mund të infekcionë. Në nëjë që është i shëndosh, ka gjasa shumë letë infektohet, vetëm duke bisedur me shokin, ato flasin, bërtasin, normal ato pak me tepër edhe shpëndane dhe viruset, ashtu që në zakonisht të viruset edhe të regoa që nuk të kërkojnë dhe një trajtim posa që në mirë, po vetëm kërkojnë përshim dhe sa më tepër të pijen lëngje, lëngje të ngrohta dhe terapi simptomatike. Nuk janë kaq problematike, doktor, por aq shpesh kemi fëmijët e cilët po preken me këto viruse, me këto bakterje, dhe gjatë gjithë kohës, indëgjojmë prindërit thonë, gjatë gjithë kohës fëmijën e ka me antibiotik, ma dje dhe në klinik. Ku është problemi? Si po ndodhë kjo dhe pse po ndodhë kjo? Shtash gjithë fëmijët nuk janë të njëjtë, ashtu që disa ka një mënit... Ka fëmijët cilët pjesën dërmuset të stinës së dimrit e kaloj në klinika me inhalime, kështu gjëra. Pse? Po, si që janë duke të cekot që shumë fëmijë nuk janë... Gjithë fëmijët nuk janë të njëjtë, në më dikosh ka imunitet pak më të lartë, dikosh ka imunitet më të dobet. Ata fëmijët cilët kanë imunitet më të dobet, normal që janë të ekspozumë më të e për të sëmurën. Pak me një kontakt të sëmurë që nuk është aqë vështiri sëmurë, me njëherë mund të sëmurët e taj që ka imunitet më të dobet. Për ata fëmijë, dhe më thonë, si gjeronë më të e për pranojnë lëngjet, pranojnë terapi simptomatike dhe nuk duhet me njëherë të fillojt me antibiotik. Se sa më të e për mësohet fëmiju me antibiotik, aqë më të e për do të vazhdonaj, së në qëndronë tërpa antibiotik, do të ketë pa që tërësushme. Fëmiju imunitetin e fiton gjatë viteve të para të jetës, nëse vitet e para nuk i për antibiotik shpesh, a i fëmiju do të ketë imunitet pak më të lartë. Mirë po në këtë rast, do të kemi rast në dërshatë dhe njerë të spekojmë se edhe ushimi ndikon në imunitetin. Jo, keni pisa minuta jemi ka fundi, s'pa ku, kre që ka mendoni se është mërëndësia, nuk do ju pyesone, tregoni. Shumë të në rastë prindërit ju shenë fëmijët me, që ta shë më spërmenin, me qipsa, me smokit, ato sende që ka i kërkojnë fëmijët më tepër, edhe ato vetëm se janë konzervansë, nuk janë ushqim cilësor, ashtu që sa më tepër në ushqim të futet pëmët, perimet, aqë më tepër të tjetë imuniteti fëmijëve më i lartë. Rebull, doktor, krejtë për fond, qëfar është ajo që duke shenë ndarë me shikuesit e provitës në aspekt të shumë shpejtësin pediatër dhe trajtimit të fëmijëve në klinikën universitarë. Do është ta më vonë shpresoj dikur në tardhën, do ju marim do me thënë edhe për smundjet të tjera të rralla i kështu me rallë, për kësaj rade kishim do me thënë qëllim që të na informoni se cilat janë smundjet më të shpeshta sezonale tani të këfëmijet, si paracitën, pse paracitën, si ti parandalojmë dhe si tregojmë kur kemi fëmijë të smurë. Dhe tani vjen se virusi i gripit, stina ose e sezoni i gripit, qëfar të bëjmë këtë drejtje? Se edhe gripit, thatë, nuk është... Normal.
infekcion bakterial dhe virusal dhe për këtë thoni pa përdor antibiotike këtu me radhë, por e që duro 7 ditë fëmija me temperaturë, kolitje. Si fëmija është edhe i madhe, është që nuk ka dalim, së do më vetë se përshkak se fëmijët janë gjaja më e çmuar është që për atë kemi pak më tej për. Ne më mërmendja se do të fillojmë prapë me antibiotike edhe pse e dim se ndoshta kemi të bëjmë me virusin e gripit. Jo rastisht që mora sonte këtu për të na bindur disi përmes këtij emisioni pse nuk duhet të konsumojmë antibiotik gjatë virusit. Edhe në cilat raste duhet apo jo? Mos ta shkalojmë edhe anë por. Kur të vendos mjeku am, atëherë do të filluar antibiotiku. Pa dhënë dritje shile mjeku am ose mjeku specialist në nivel sekondar apo tercial, atëherë duhet të filluar me antibiotik jo më herët. Këshilla është që të mbahet higjiena personale, do të thonë larja e duarve parandalon shumë sëmundje. Për shkak se thash më dhejt udhtojnë me vetura, me autobus, kanë kontakt me viruset të ndryshme dhe normal në shtëpi kur shkojnë një përqojnë, hapi parësh për qafimi fëmive. Dhe normal me atë ai shpëndan shumë viruse. Ashtu që tyhet shprehi që spari herë duhet pastrohen duart dhe pastaj në më thonë ketë kontakt me fëmijët, që mos shpëndan. Mu kujtua jo vetëm prinderit, shpesh herë edhe ne ndoshta e bim fëmijën me një simptom shumë të lejt, po infektojmë në klinikë. Edhe kjo ndodh, pse ndodh? Në më thonë, fëmijët ka raste që i vinë edhe të shëndosh. Ka raste të këtida. Po për diçka tjetër që s'ka lidhje me infeksione virale apo bakteriale. Edhe ne çdo herë i këshillojmë që mos të vinë, domethënë të shëndosh për shkak se mund të marrin edhe infekcion tjetër, për shkak se ajri vetëm se çka kolliten jashtë kupritin, aty mund të ketë virus të cilët mund të ngjiten shumë lehtë, sidomos të posalindurve, të cilët vinë për shkaqe të ndryshme në klinikën tonë. Po se ajo është klinikë me 13 reparte apo jo për sëmundje ndryshme, po. Për gjitha sëmundjet, për gjitha repartet kemi me një objekt. Ta kemi të qartë, jo konsumim të antibiotikëve pa rekomandim të juaj, nëse kemi temperaturë që ndrojmë shtëpi, të mundohemi vetë, pastaj të mjeku am, pastaj të kjo, apo jo? Po, nëse këshillon mjeku am që duhet të vizitojemi ne, atër vizitojemi, nëse jo, ai fillon me trajtimin, nëse ka nevoj. Mirë po, terapia është gjithdo është simptomatike, si pas simptomeve që ka paracitën, ajo terapi vazhdon, dhe në kohët, tash kur vjen ftohet më tepër konsumim të lëngjeve që më tepër të parandalojmë fuqjen e virusëve tek ne. Pa. Doktor Arka, ishte kënaqësi që kemi në provita, shpresoj se na i dhat ca këshilla të cilat do t'i zbatojnë shikuesit e provitës. Edhe besoj se shumë shpejt edhe do specializoni edhe do të subspecializoni nga se si shtareve drejtoresha klinikës mungojnë pediatrat në mbarë vendit. Faleminderit edhe juve për ftesën. Ndërkohë shikues të nderuar, falendrimet shkojnë gjithsesi edhe në adresë të juaj, nga se ne këtë emision e realizojmë edhe sidomos për ju, dhe kur ju parashtroni pyetje, kur ju na bëni me dije se na ndiqni dhe na sugjeroni tema e kërkoni ndonjë mysafir apo stafat tua si edhim këtu, ne atë e bëjmë dhe kështu e dim se ky emision edhe më të tje ndiqet dhe sa do kudo ndoshta ndihmon në parandalimin dhe informimin e drejt dhe adekuat të popullatës son në aspekt të parandalimit dhe të smundjeve të ndryshme. Këtu ju përshëndesim dhe ju lëm takim të sërishëm për të hënën e ardhshme, ku më merr mendja nëse gjithçka shkon sipas planit, do të realizojmë emisionin në Struk, ku mjekët shqiptar ose shoqata e mjekëve shqiptar të Maqedonisë realizon takimin profesional të radhës, i cili më merr mendja ose nëse nuk gaboj është i 23-ti me radhë, pra të hënën e ardhshme do keni temë dhe të ftuar të tjerë ose më sakt do realizojmë emisionin në Struk. Deri atëherë mirëmbrëmje.